A e dini përse në disa shtëpi nuk ka bereqet dhe nuk ka risk? Sepse në këto shtëpi mungon mysafirllëku. Ndoshta kalojnë javë, muaj e vite që në këto shtëpi nuk kanë hyrë mysafir. Dhe kjo është arsyeja kryesore përse nuk ka mirësi e as bereqet në disa shtëpi. Ta keni të ditur se mysafiri është mirësi dhe nderim i Allahut për të Zotin e shtëpisë. Andaj kur të keni vizitor apo mysafir në shtëpinë tuaj, bëhuni zemërgjër, bujar dhe mikpritës, sepse mysafiri është dhurat, tha pejgamberi alayhi salam, kur Allahu dëshiron mirësi për një popull, i jep atij një dhurat. Sahabët e nderuar i thanë: "O i dërguari i Allahut, çfarë është ajo dhurat?" Pejgamberi ju përgjigj: "Është mysafiri, sepse mysafiri vjen me riskun e tij, ndërsa kur shkon, Allahu i fal pjesëtarët e familjes së shtëpisë." Gjithashtu tha Muhamedi alayhi salam: "Kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le ta nderoj mysafiri."